Mirëmëngjes, miq të dashur, jemi takuar së bashku edhe sot. Është një ditë e re, unë si zakonisht ndodhem te këndi i kuzhinës, ku së bashku me Shef Titin, i cili është duke na pritur plotë për plot tavolina, do të sillim recetën për ditën e sot me një sugjerim i radhës. Mirëmëngjes Shef Titin. Po, kaneloni. Atëherë janë makarona tubo që quhen kaneloni. Unë sot kam ideuar një kaneloni të mbushur me presh, pancet, filet o pule e grirë, urdhër dhe sherebeli. Këtu kam buk të grirë, nuk e di se si i thonë ndryshe, për buk e tharë e grirë. Këtu është parmezan e grirë dhe një kokërvesë. Dhe këtu kam tashmë djelë, si bechamel, gjallë me miellë, e cila do... dhe qumshin. Se si mund të bëjmë bechamel ndryshe. Okej, fillimisht, unë kam bërë të gjitha gati. Okej, unë do që të kaloj, të filloj njëkohësisht. Kam bezu dhe furën, 180 gradë. Kjo do shkoj në një tavë dhe furë në 180 gradë për 3 minuta. Më duhet vaj, Rudina? Po, ja, po i kemi vaj. Më duhet të më ndimosh. Pa tjetër. Okej. E kemi ndezur sobën. Kemi kaluar të parin vaj në tiganë, si zakonisht, procesim më normal. Dy luk i thënëshin, po luk asë ishë mbushu plot. Duhet... Luga e punës, luga e kuqe? Luga e kuqe... Preshin. Pra, këtu kam... 3 gjysma preshi, që janë nga mesi e sipër, që është gjysëm e barë dhe gjysëm e shqile. Jo e shqile fare. Dua tu të edhe pancetën, pancetën ka i ndyrën e vetë, kështu që do të ndimoj në skuqen e preshit njëkohësisht. Pra, i kemi shtuar të dyja njëkohësisht. Ndërsa jemi dhe duke falënderuar kompaninë Ecomarket për gjithçka që ka ofruar për të mbushur shkortin tonë plotë për plotë dhe kompaninë Avex që në të njëjtën kohë ka qenë një nga ndihmuesit edhe për mëngjesin e sotëm, duke sjellë produkte shumë të rëndësishme, vaj naltës për shembull, pa cilin nuk mund të punojmë apo gjalpë mbi tam e me radhë gjitha. Jemi duke nisur la procesi i punës për realizimin e mbushjes së kanelonit, sepse sot do kemi kaneloni me një mbushje shumë interesante që është i kombinimi i preshit dhe shijes së pancetës. Jo, pancetës është fileto e pulës e për mish i grirë, pra mish i grirë me fileto pule, shumë shëndeshme, pikëm 100% mish, asë një fije i ndyrë. Okej, klasim për fileto pule, patë gjaketën që ka. Duke heqër pjesën e lëkurës. Uzina, unë këtë recept dua që të bëj njëkohësisht duhet vete bashamelin, kështu që duhet të më ndimosh. Pa. Në kërë këtu. Këtë të vendosin. Të bëhet të sëmë a bashk. Mësa apë se të apë në rëmë. Në rego. Dua që të asilë në piken ku do të idhe të mishi i grirë. Pa, mishi punës. Dhe atëre do ndrojmë vëndër. Ti do vishë përzish mishin, dhe ka ordisësh mishin. Në vëndët? Pa tjetër. Pse në shpi kush me përmotve? Sigurisht. Ma dua që mishi i qonë lëmën e vetë, që që do zbusi edhe për... Preshin. Êshtë momenti për të ashtuar tani? Mund të edhim direkt. Pra, mishk i grirë pulle. Kam gjysëm kile mishk dhe kjo recet ka nevoj për 200 gram kaneloni. Unë kam 250. Vetëm për të qeni sigurët se me të randarin. Okej. Edhe për rambetin me një bambushër, me dhe me një anë, e gatojnë erë tjetër. Dhe, mishë i grirë, qëmë edhe kjë lëngun e ti, shu që dhe zbusi preshin
Në mënyrë perfekte. Jemi duke i ka udhisur së bashku me shumë pak ngjyrë, ato kanë krijuar një masë homogjene, gjithmonë e më tepër. Japim përshtypjen e qofteve në momentin e parë. Sigurisht ende e papërfunduar masa që do të mbushë kanelonin. Në momentin që mishi do skuqet, atëherë s'ka më qofte. Tash ti jep idenë qofte se është akoma mishi pa skuqur. Ndërsa pas pak, ne do t'jemi gati për të realizuar beshamelin dhe pas beshamelit do t'jemi gati për të shtruar. Pra është një punë e cila ka disa faza, disa hapa që duhet të ndjekim me kujdes, por në qoftë se do t'jemi të kontrollueshëm në masa që hedhim gjithashtu në zjarrin që shtojmë e gjithçka tjetër, realizimi në fund do të jetë vërtet një nga më mbështesnasit. Më duhet të dhrum sherbela dhe hudra. Dhe hudra. Okej. Okay. Do t'japi një shije perfekte. Okay. Jemi në përfundim të gaudisis pancetës, filetës pulës së grirë dhe purrinit, apo prasit. Atëherë do të merrem pak me një lug bosh gjalpin. Do bëj bashamelin. Një nga elementet e rëndësishme të kompanisë Avex. Dy lugja. Dhe pak se së më ishë mbushur luga flot. Dhe një lug tjetër. Millin. Qumshtin e kemi afër dhe do të realizojmë bashamelin. Edhe dy lug mill. Ndu të eli të lullet. Dhe pasu me des se mos më nëmbejt gjalli dhe ma më ndik gjalli. Jemi të kujdes shumë duke e kontroluar herë pas të rëndesi. Me tigan ose me të nxere të që është e trash. Më trasë në problemi. Okej, qumshin. Në vetë ma vashtu dhe. Mund dhe zhash. Jepi. Kile. Po. Kjo do t'na krijoj një mas kremoze. Në momentin që ajo fillon të veshi anët e brendshme të tiganit, ne do të kuptojmë që ka arritur në formën e duhur dhe është gati. Normalisht, kjo bashameli është një miksim, apo një përzirje e mjellit me qumësht dhe me gjallë, që kur e përdojnë për makaronat që i bëjmë me bashamel, pastisho, i edhe pësikër, i shtëm vezën. Vazhdo me qumësht, se më duhet të shkoj bashamelin për dy shtresat. Sa kemi e dy? 20 litri, 20 gjithë, 20 gjithë, pa frikë, okej. Pra e kontrolojnë mërë basërë? Pra për dy lukë, edhe me duhet një litër qumësht, dy lukë gjapë, dy lukë mjëllë, edhe një litër qumësht. Vazhdojmë për zhije, dhe sa të trashet. Unë kam edhur vezën në këtë tasin. Kjo është buka e grirë, djathi parmezan, dhe më duhet të përzirësja. Okej, më duhet të bëjë një përzirë me dorë rudina. Gjithçka që ne kemi shtuar në formën e plurt, ka shkuar së bashku me vezën duke e bërë ato edhe më të lidhshme.
Nërsa kemi shtuar... Do, bashkojmë... Preshim filetoja e pulës... Gjithë... Përzjerin e të gjithë bërë në tigan. Tani filloj të ndihet aroma. Aromat e shërbeles dhe të ullës. Kjo aromë premton përshije shumë të mirë. Asë që bëhet fjallë. Kjo recetë është një recetë italiane dhe italianët dinë që përdorin. Pa tjetër, ne dikur një nga puntatat e më pashme kemi realizuar kaneloni, por ato kanë qenë të mbushura me një tjetër përmbajtje, kanë qenë me shasë. Me spinaq, po. Me spinaq, bëm një loj loj salce që e kemi mbushur. Po. Okej? Okay? Si me do se mund të mbushim në këto? Me ndonë se si mund të mbushim? Duhet tjetë ndoshta ajo masa që në ndimon. Mos folë. Okay. Që ka shumë e thjeshtë nga që kisha menduar, mbaja mend përvojën e mëparshme. Në nga kao tjetër? Opa, gati. Atere, për para se të shtroj kanelonin, më duhet të edhë bëshamelit. Tek shtresa e parë. Pra, shtresa e parë është bëshamel. Okej? Okay? Dhe kështu, me radhë, pra, është mbushur kanaloni. Mund të më ndihmosh ti? Është e njëjta gjë që duhet... Dhe një kaotjetër. Ndryshe nga era e parë, kur nga ka marrë shumë kohë, unë e mbaj mend shumë mirë. Okej. Okay. Okej, okay, kjo është e fundit rutina, apo ndoshta mund të kemi dhe pak... Për të mbushur hapësirën atje. Për të mbushur këtë hapësirën këtu, ndoshta edhe mbarojmë edhe komplet... Po mund të të mbushur rutinë. Okej. Okay. Do të përdojmë gjithë të se... Pa tjetër, masa nuk do të shkoj dëmë. Okej, okay, më mendoj se është... Mjaftushëm. Mjaftushëm. Bashameli në sipër. Një zgjedhje e mirë kjo. Për gjitha ta që janë adhuruar të kuzhinës italiane, ku ne kemi sjell nga gjitha vendet e botës, nga Tajlanda, nga Kina, nga së kemi sjell, edhe nga Italia, madje gatime tradicionale shqiptare gjithashtu kemi përsjell. Kjo është receta e sotme, që ne jemi drejt përfundimit. Në është gjithë shka gati, sheftile? Gati, rutina, vetëm duhet të shpëndaj bashamelin në mënyrë të njëtrajshme. Okej. Okay. Atëre, tavën në furë. Unë besoj se nuk kemi kohë për të bërë provën. Po, se se duhet të presim. Recet, mund të temi në sa kohë, në sa gradë? 35 minuta, 30-35 minuta në 180 gradë. Okej. Okay. Atëre, unë po vazhdoj me tavën në furë. Dhe ne këtu ndajme me avisat, me Facebook-sat, me ata që në ndikin në faqen tonë në cita juaj. Nërpashin nesër. Nesër.